Rreth rrotullimi i shkupit cili ishte vërshuar dhe dëmtuar gjatë motit të ligë të shtunën prej mbrëm është të lëshuar për komunikacionin të dyja drejtimet, kumtoi lidhja automote e Maqedonisë. Në pjesët e dëmtuara të rrugës janë vendosur shenja komunikacioni për rregullimin e shpejtësisë së lëvizjes së automjeteve. Komunikacioni në të gjitha rrugët e tjera shtetërore po zhvillohet pandalesa, në për rrugë vende të lagështa. Intensiteti i komunikacionit në drejtime rrugore jashtë mjediseve urbane është i matur. Në vend kalimet kufitare nuk ka pritje të gjata për hyrje dhe dalje nga vendi, me qëllim që të sigurohet pune pa penguare, mekanizmit për sanimin e dëmeve, si dhe furnizim me ushqim, ujë dhe barna për banorët e vendeve të prekura nga vërshimet. Në rajonin e Shkupit është vendosur regjimi posaçëm i komunikacionit, kanë njoftuar nga Ministria e Punëve të Brendshme. I njëjti parashikon që banorët e Haraçinës, të cilët drejtohen ka qyteti i Shkupit, të mos kalojnë nga Hasanbegu, por të shfrytëzojnë qarkorën e Shkupit, ndërsa edhe qytetarët e Cereshevës dhe Stajkovcit, të cilët drejtohen ka Shkupi, po ashtu të shfrytëzojnë qarkorën. Apelojmë deri te qytetarët e Haraçinës, Stajkovcas dhe Cereshevës të respektojnë sinjalizimin dhe instruksionet e zyrtarëve policor, të cilët do të zgjasin deri në tek kalimin e situatës, qëndron në apelin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Përndryshe nga dita e djeshme, qarkorja është lëshuar për komunikacion në të dyja drejtimet. Në vendet e dëmtuara janë vendosur sinjalizime për rregullimin e shpejtësisë së makinave.